u informua se prokuroria po hetonte, dha dorëheqjen si pa e thirrë, dha dorëheqjen si kryeministër. Dha dorëheqjen. Kurse ky nuk e jep. Se ky e din, thash, në dosje, në 3 rrjeshta, 2 janë për Ramën. Tek Akshi, në 3 rrjeshta, 2 janë për Lindën, Frangun. Dhe vetë Edi Ramën, pasaj sa i thotë është gjysma më e mirë e imja. Kështu thotë. Po është për Edi Ramën. Pra, këtë situatë kemi ne. Ky është dramatiziteti i situatës. Ky është kushtrim, thirrje për çdo qytetar të ndershëm shqiptar kudo që ndodhet. Të fillojmë betejën për largimin sa më parë të tij nga pushteti. Partia Demokratike nuk vjen në qeveri me dhunë, kur, por Partia Demokratike do të hap rrugën. Do të hap rrugën për votën e lirë të shqiptarëve dhe veprimin e ligjit kushtetutës. Nuk ka ndodhur kur. Kur. Prisni. Po kur dalin, nuk ka nevojë të dalin, kanë dalë aferat. Po dosjet që paraqiti Arben Ahmetaj, se të ja dini ju tani, administrata edhe i përgëzoj, po dërgon në Lugano një fluks të madh informacionesh, dokumentash, dhe kjo e ka të merruar. Njerë thot, e kam nga Damjani, njerë thot, e kam nga Spiropali, pa çka se bëha dhe shkruesi i saj. I shkruan në tekstet Elizës, po absolutisht, po kjo s'ka rëndësi se punë të tyre. Pra, në gjitha këto, gjithçka presin nga ne, nga opozita. Qytetarët me të drejtë presin nga opozita. Dhe ne nuk do t'i zhgënjejmë. Ne kemi caktuar një datë, protestet fuqishme, më të fuqishme që ka parë ndonjëherë Tirana, por ne jemi të betuar, kemi betimin ton që do vazhdojmë të betejë gjerë në largimin e plot nga pushteti të këtij kryehajduti që kombi nuk e ka të regjistruar kur ndonjëherë në histori. Faleminderit. Faleminderit profesorëve të medias. Vazhdojmë mbledhjen me dyert mbyllura.